Konsumoni dy kivi në ditë dhe do habiteni nga efekti që do të keni. Konsumimi i dy kivi në ditë përmirëson disponimin, temperamentin dhe gjallërinë në vetëm 4 ditë konsum ditor. Kivi është në fakt i pasur me vitaminë C, të shoqëruar me përmirësim të humorit, vitalitetit, mirëqenies dhe më pak depresion. Studiuesit kryen studimin tek 155 të rritur me nivelet tuaja të ulëta të kësaj vitamine. Pjesëmarrësit morën një suplement të vitaminës C ose 2 kivi në ditë dhe ata që morën kivi e përmirësuan vitalitetin brenda 4 ditëve me një kulm rreth ditës së 14. Vetëm plotësimi i vitaminës C e përmirësoi pak humorin gjatë ditës së 12. Prandaj, e mira është që të mos i ndani frutat nga dieta juaj, sidomos kivi, i cili ofron efekte të pabesueshme.